Mbrëmjen e djeshme, Gjesti ka dhënë koncert për herë të parë të Escape Club pas daljes nga Big Brother. Përshëndetje, sapo më dërgove mesazh që duhet të bëjmë një lidhje direkt Skype, kam hapur krahun dhe tani po jemi gati për intervistë. Sepse jam timon, jam rrugës, jam për pak distancë. Të falenderoj shumë. Gjani, si ishte atmosfera mbrëm? Atëherë, me thënë të drejtën, ishte një atmosferë shumë e bukur, ka qenë një natë elektrizuese, ka pasur shumë fansa, më bëhet shumë qefi që kam pasur shumë familjar. Po thoj se pjesa më e madhe e pjesëmarrjes ka qenë grup mosha 23 deri në 28, por ka pas edhe nga ato 32 deri në moshën 38. Ky ka qenë grup mosha me pjesëmarrje më të madhe. Ka qenë një super atmosferë, super energji. Ne jemi të kënaqur sepse ajo pritshmëri që kemi dashur është arritur dhe i ka arritur ato standardet që ne kërkonim. E kishim pak me siklet në fillim se mendoa mos ishte herët pas daljes së Big Brother do ishte gati Gjesti apo jo. Ja arritëm qëllimit, Gjestin e morëm koncert, çdo gjë shkoi spektakël, çdo gjë shpërtheu, kështu që çdo gjë është në rregull. Fansat kanë pyetur dhe edhe sot janë interesuar nëse Egli Tako ka qenë pjesë e koncertit. Atëherë, në lidhje me pjesëmarrjen ishte apo jo Egli, më kanë ardhur shumë mesazhe, më kanë ardhur shumë SMS dhe dua të them që jam shumë i shtangur nga ato lloj reagimesh nga fansat. Dy të them që unë si Xhani nuk merrem me jetën personale, mua nuk më intereson vjen apo nuk vjen Egli, apo vjen apo ikën Gjesti, dhe se çfarë bën ata, rinë, ndahen, pajtohen, kjo i përket atyre dyve. Mua nuk më intereson. Mua më intereson që Gjesti ishte pjesë e klubit, ishte ekskluziv të Escape Club për herë të parë, më pëlqen që çdo gjë shkoi perfekt dhe më pëlqen që çdo gjë kishte adrenalinën e vet. Tani, siç ishte Gjesti dhe shumë personazhe të tjerë të Big Brother do të ftuar në Escape, ndërto mbase mund të jetë dhe Egli, edhe në momentin që do jetë Egli mbase do jetë Gjesti, e kupton? Kështu që mua këto nuk më interesojnë. Kështu që do t'ju them fansave, rini të qetë, boll me montazhe, boll me modifikime, boll me SMS sharje, boll me kërcënime, edhe boll me lodhe me këto muhabete se nuk më intereson fare. Dhe nëse unë në një program tjetër kam thënë që Egli do jetë, po është e vërtetë që kam thënë, sepse disa ditë para se Gjesti vinte në koncert, unë kam takuar të dy bashkë ata dhe me logjikë dhe me ide se këta do vinë prapë së bashku bashk. Tani, nuk dua të dal ekskluziv, ka qenë apo nuk ka qenë Egli mbrëm dhe nuk kam ndërmend as ta them, as ta shpreh dhe as të tregoj asnjë lloj informacion, asnjë lloj detaj, sepse janë fansat e të dy personazheve që më kanë përfshirë në shumë muhabete që mua nuk më intereson edhe është shumë e tepërt. Kjo është e gjitha. Kemi bërë një intervistë bashkë para disa kohësh dhe ndër të tjera keni thënë që kanë pasur shumë kërkesa për Jozin për klube, për të kënduar në klube. Është e vërtetë. A vazhdon të jenë këto oferta ende në fuqi ndaj Jozit? Janë kërkesa shumë të mëdha edhe për Jozin që më shkruajnë vazhdimisht, ftoj Jozin, pastaj është ai krahasimi që bën midis dy personazheve, duke pasur parasysh që këta kanë pasur një lloj konflikti. Tani shko, kjo është tepruar pak, edhe kjo i përket atyre të dyve, edhe mua më vjen shumë keq që për një periudhë disa ditësh u bë një lloj krahasimi shumë i madh Kosovë-Shqipëri. Ne jemi një, jemi vëllezër, jemi vëlla e motër apo jam motra, edhe kështu që më vjen shumë keq që të bëjnë këto krahasime të tilla. Ajo i përket një loje, i përket një show dhe ai i përket atyre të dyve. Kështu që ata të dy nëse pas nëse mund të bëhen dhe miq, ose nëse pas nëse dhe mund të takohen. E çfarë ngjelet njerëzve që shajnë dhe ofendojnë, apo krijojnë këto lloj kombësirash, ngjelet keq. Kështu që leja unë atyre, ajo është thjesht një lojë, loja ka përfunduar, ata e dinë vetë se kanë vazhdime, kupton, bën apo s'bën miq, flasin apo s'flasin. Vërtet kanë pasur kërkesa shumë të mëdha edhe për Jozin, që kur do jetë i ftuar, kur do ta ftosh, ku është Jozi, ku fshihet Jozi, çfarë bën Jozi. Unë nuk jam menaxher i Jozit, edhe nuk e kam ide se çfarë bën Jozi, por realisht Jozi në fakt tani sapo me mbyllim bashk Skype-in, unë ose tani që po flasim bashk, unë sa kam dhënë nga studio ku ishte Jozi, ku po më tregonte projektet e veta muzikore, diçka shumë të bukur që ai po e risjell në tregun shqiptar dhe diçka ndryshe nga ato që jemi parë të më shohim Jozin. Dhe po më pëlqente sepse kemi bërë disa video të bukura me një super atmosferë që ai po e planifikon për ta organizuar për klube apo ku do jetë i ftuar. Për momentin ai thotë që jam akoma duke bërë projekte, duhet të punoj për projekte, duhet për muzikë të mirë dhe sa të jem gati do të njoftoj që unë të jem
gati për ekskluzivitet tot për të dalë për koncerte. Kështu që unë i ruaj marrëdhëniet e mira me të gjithë artistët, ose me të gjithë personazhet e Big Brother, domethënë nuk më intereson se çfarë problemesh kanë me njëri tjetrin, nuk më intereson se kush ka inat apo kush nuk ka inat. Për mua më intereson që unë të kem marrëdhënie shumë të mira, që puna të shkojë shumë mirë dhe unë i përkas jetës së natës, i përkas klubeve. Dhe klubet kërkojnë çdo lloj personazhi që ka të bëjë me muzikën, sepse për këtë jemi ne, për të argëtuar njerëzit. Pastaj, kushdo vjen që ka qef Jozin, kushdo vjen që ka qef Gjestin, Eglin, apo Rozanën, apo edhe tjerë. Edhe për Rozanën ka pasur kërkesa. Ka pas kërkesa kur vjen Rozana, aman të lutem, pse mos e ftosh një Rozanën bashkë me Noizin, ka pas kërkesa po albumi i Rozanës i vjetri a do këndohet ndonjë në klub, duan të rikthejnë dhe kohët e vjetra dhe nostalgjike, dhe për pjesën e Rozanës. A mund të krahasohet, po themi, audienca që pat Gjesti pas daljes së Big Brotherit në koncertin e parë me atë që kishte Luizi? Po, tash nuk mund të bësh një krahasim, sepse Luizi daljen e parë, after partyn e Bigut e bëri në Tiranë, dhe ajo ishte surprizë në fakt për njerëzit, por koncerti pas zyrtar i Luizit ka qenë në Gjakov, mos gaboj. Gjesti e zgjodhi koncertin e parë, e zgjodhi ta bëjë në Tiranë. Në fakt është një lloj respekti që kam kuptuar që Luizi pas daljes nga Bigu ka udhëtuar drejt për Kosovë për koncertin e parë. Për njerëzit tanë të dashur që jemi si motra dhe vëllezër. Kurse Gjesti i Kosovës erdhi me bëri koncertin e parë në Shqipëri. Kështu që kjo është diçka shumë e bukur. Të dy kanë audiencë shumë të frikshme, shumë të madhe, të dy i përkasin muzikës, të dy janë artistë shumë të mirë. Unë kam respekt, edhe Luizin e kam në klub, kështu që nuk mund të bëjmë një krahasim, me këto se nëse do ishte te klubi ku punoj unë, patjetër do ta kisha mbajtur të regjistruar atë pjesën e influencës së zhurmës dhe mund të kisha treguar më shumë detaje. Por ja që s'ka pas lidhje me klubin. Plus, është dhe një ndryshim, sepse ma kanë përmendur shumë fansat e të dy këngëtarëve. Në Shqipëri nuk funksionojnë biletat hyrje, në Shqipëri në klub nuk ka bilet hyrje, sepse ne funksionojmë me tavolina, me prive e tjerë. Edhe kemi komplet kostot të tjera. Kurse në Kosovë është e kundërta, funksionon me bilet hyrje. Dhe prandaj të gjithë i lexojnë po pse Luizi ishte bileta dhe Gjesti e kishte pa bilet. Kjo nuk ka të bëjë fare, domethënë me pjesën e krahasimit. Thjesht kështu funksionon në Shqipëri. Çdo klub funksionon pa bileta. Kurse në Kosovë funksionon me bileta. Dhe kjo është një ndryshim që kanë vendosur vetë kushtet e klubeve në vendet ku janë. Aurela Gaçë show e cila është bërë në Escape ka pasur shumë sukses. A do ketë një puntatë të dytë? Aurela po vazhdon me puntatat, janë komplet 12 puntata. Ju keni parë vetëm një puntatë që është shfaqur, pasi do shikoni çdo javë do shikoni gjithë puntatat që po regjistrohen te Escape Premium Club. Vazhdojnë regjistrimet, vazhdojnë showt dhe di të them që java e fundit e Aurela Gaçë show do jetë në fund të majit, xhirimet dhe pastaj transmetimi vazhdon jepet javë pas jave, derisa të përfundojnë komplet 12 javët. Është një lloj atmosfere ndryshe. Janë njerëz që i duan vërtet të shohin Aurelën live edhe të shohin komplet energjinë e Aurelës dhe të ftuar special të Aurelës. Janë kombinime shumë perfekte, shumë të mira që Aurela po bën si në nostalgji, si në miqësi, si në argëtimin, si në çdo lloj event ose çdo lloj e Aurelës që xhiron te Escape Premium Clubi ka një tematikë ndryshe. Ka të bëjë njëherë me miqësinë, njëherë me si mund të them me evoluimin, njëherë me artistët e rinj në krahasim me artistët e vjetër. Janë disa tema shumë specifike të bukura që ajo vendos artistët e vjetër që janë shumë të mirë dhe që mbeten të mirë me artistët që sapo janë futur në skenë. Dhe kjo është një kombinim shumë perfekt. Dhe më pëlqen, biles puntatën e parë e ndoqa me vëmendje të premte, u shfaq të premte, dhe më ka pëlqyer shumë, sidomos performanca e Lidina Çelos ka qenë spektakolare. Edhe ato hite që unë nuk isha lindur akoma kur janë krijuar ato hite, dhe tani në moshën 33 vjeç e kuptoj se çfarë hitesh dhe çfarë tekstesh apo çfarë muzike është prodhuar në atë kohë. Gjani, shumë faleminderit. Tepër ishte diçka shumë e bukur e performuar kënga midis Aurela Gaçës dhe Lidina Çelos. Gjani, shumë faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit ju, edhe shihemi prapë në intervista ekskluzive të tjera. Faleminderit.